Gata, si që duket qartë azgjede për mes pamjeve me policin e shtetit. Është një pallat i cili ndodhet siç thash në rrugën Margarita Tutulani në Tiranë, një pallat disa katësh ku aktualisht jetojnë 10 familje, dikur jetonin më shumë se kaq tani kanë mbetur 10 familje. Shumica e antarëve të këtyre familjeve, siç po i kolegu Mario Merhori, janë të moshuar dhe nuk preferojnë të dalin nga banesat e tyre. Pritet nga çasti në çast tani sa aksioni i Inspektoratit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit, ka kërkuar ndihmën e policisë së shtetit në mënyrë që të dalin prej banesave të tyre edhe ata banorë që kanë mbetur dhe që nuk preferojnë të dalin, më sa duket edhe pse vazhdojnë negociatat e policisë së shtetit për largimin e banorëve të mbetur në këtë pallat, i cili si pas informacionit zyrtar që mbërin do të prishet sot nga Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit. Ka një shtim të forcave të policisë së shtetit, si që shikoni. Në forcat e policisë, pas tyre është ky pallat pra që siç përmendëm do të prishet nga IKMT-ja sot, siç edhe është njoftuar, por pritet që të dalin prej andej banorët e fundit. Kemi pamjet e drejtë për drejta që shikoni në këto momente në ekranet tuaja dhe që tregojnë situatën që mbizotron në Margarita Tutulani, kjo rrugë në krye qytet, ku ndodhet ky pallati, i cili është njoftuar se do të prishet. Ka patur një përplasje më herët mes banorëve dhe forcave të policisë, këto të fundit janë shtuar në numur, a vazhdojnë të negociojnë me banorët në mënyrë që t'i bindin ata të dalin prej banesave të tyre, pasi fati i këtij pallati tashmë është bërë publik, do të prishet. Lidhem edhe njërë me kolegun Mario Merhori, i cili ndodhet në vëndgjarje dhe ka raportuar edhe më herët. Në lidhem me këtë situatë që... Mario, po, për shëndetje. Mario, më dëgjon? O, blaj, po, pa, që përma kam në ndodhë, që të vizë në gjarë, pasaj.
nuk do futet gjatë votave, dakord apo jo? Mario, më dëgjon? Atëherë presim vetëm pak çast sa të lidhemi me kolegun Mario Merhori, i cili do të na tregojë se çfarë po ndodh aktualisht. Ai ka mundur të bisedoj dhe me banorët, do të përcjell në News 24 pretendimin e tyre. Aktualisht situata është më e qetë, në fakt, sepse po negociohet, kam informacion mes policisë dhe banorve. Megjithatë, kjo është situata, policia është atje dhe po pret daljen e të gjithë banorve. Mario, më dëgjon? Mario, më dëgjon tani? Mario? Ola, të dëgjoj, më dëgjon? Më në fund, më dëgjon, po. Atëherë, jemi me këto pamje të drejtë për drejta. Kamera ka fokusuar një zonjë, e cila duhet jetë një nga banorët e pallatit, besoj? Ndodhet në balkon? Po. Çfarë thon banorët, Mario? Dua të di cili është pretendimi i banorëve, të lutem. Banorët pretendojnë? Nuk të dëgjoj. Edhe njerë, cili është pretendimi i banorve? Banorë pretendojnë që policia nuk ka asë një lëvendimi për të mësyrë në banesën. Për të mësyrë në banesën e tyre, pasi ata pretendojnë... Po? ...të hapër dhe pa përfundimi në procesin gjyqësor që është endje hapër, policia nuk ka, si pas tyre, nuk ka të drejtë që të mundet dhe të mësyrë në banesën e tyre dhe të nxjerrin nga godina. Po ne për mësuar më shumë dhe në lidhje me problematikën që ato kanë, do të mundohemi që të kemi një komunikim me banorët e kësaj zone, me ndihmën e operatorit, ne do të zhvendosemi në një kënd tjetër për të pasur dhe një komunikim. Po, mirë do të ishte që të dëgjonim zërin e tyre, po. Okej, tani po afrohemi drejt një... Prej banorëve, po. Po, një prej banorëve që i cili ndodhet në këtë pallat. Operatori mund të ndihmoj me pamjet. Jemi duke i parë pamjet, jemi duke i parë, mund të dëgjojmë ndërkohë dhe zërin e banorit që ju do të intervistoni, pra të dëgjojmë pretendimin e tyre. E ka bërë shoqëria italiane, shoqëria aviacionit civil italian, edhe këtë dokument kemi neve, me fjalë për këtë punë. Me këtë dokument, me fjallën, e morëm vetëm nga halli, kur doli problemi që na doli pronari, me fjallën, se ne s'kishim ati gjeri, ne ishim me qëra, me shpia ishte shtetërore. Qëran, ku i kja paguani? Qëran, ja pagunim shtetit si gjithë banorët e tjejtë që kanë qenë. Pastaj, në pëllim demokracisë, pastaj pëllim ligjët tjera, nuk më këpëson drejtë. Kushe kushe privatizoj, kushe kushe jep të qera, si kanë që në regullat në kohës në bakë. Si do të vioni, sepse dita sot më është edhe dita ku ju vendimi që duhet lini këto ambjente? Po ne në skemi që kuqëkoj mama, kjo është i problemin. Nga cilin solucion ju ka ardhur këj vendim për të lënë këto ambjente? Nga gjukata pra, vendimi gjukata, dhe me vendimi 2013, juve duhet lini banesën. Me ata vendim ata kanë ardhur dhe me policinë me njënë tjetër për të zbatu vendimin. Po pse ekzekutohet këj vendim ka zhvon? Po tashi, jo, ne nuk e di tashi, se këte këte interval me fjallë nuk e kuptoj do të me fjallë që atëhere dhe vazhdo në tashi. Ne faktikisht jemi në proces gjyqësor akoma, prapë. Një e në nëzorën për sizmiken, në nëzorën sigur gati për të shemë se nga hangri goditje sizmike. E vërteta doli që nuk ka pare asë lidhje me këtë punë, është shumë i regullë palati, se morëm sizmik të tjerë. Kjo erdi nga bashkia, sizmiku që në nëzorën me defekte, që gjatë të prishesh. Kurse në erdi nga ajo... Nga morëm sizmik tjerë, tanë që kjo është shumë e regullës, asë nuk ka probleme. Kjo është ideja probleme. Me kë keni konfliktin?
Ne kemi konfliktin me këtë, pra, që na kërkon pronën, me ta, me mbiemër Salepi. Ne kemi thot nga gjyshi, nga ato, do më nuk që pretendojnë ato. Keni informacion që farë do të ndurtohet në këtë zonë? Jo, nuk dim as i gjë për këtë punë me këtë. Ne dim që më dalim nga shpia, pasë që piksynime kanë ata, pasë nuk e kuptojmë do. Ju vetë sot jeni tërhequr duke nxjerrur rendi shtëpiake, apo jo? Jo, unë nuk i kam dhe rëndi të bjarë. Unë faktikisht kam dalë pare nga shpia. Kam dalë nga shpia unë. Më kuptonë drejti. Se mua ma shkatru në shpinë, ma kanë shkatru. Po këtu janë pak familje, 7 familje nga 13. Më kuptonë drejti. E ne i shkatru në shpinë, dhe ne i bënd copa. Pasaj duke vazhdu këshu me... Kusha shkatruaj? Po këta pra që erdhen në këtët pëmbarimit. E shkatru në e bënë në këtët dere gjë. Po ta familje... Dolën, pletën bodrum ta, edhe u futën prap, regullun prap. Sa besim keni të organet e drejtësis, pasit fakton në periudet e fundi që ka pasur dhe shembje në kryeqytet, gjykata del me një vendim dhe thot, pasi është bërë ndërhyrja për shembje, nuk kemi çfarë vendimi të marrim më. Po ne... Së është ndërhyrë nga IKMT-ja. Ne besimin do ta kemi gjithmonë të se ke shteti do përplasemi, se s'kemi ku të përplasemi tjetër, më kupto drejt. Se ne kemi pagu gjatë gjithkohë Qiranë. Duke pagu Qiranë gjatë gjithkohë, jemi gjithë shtetës e tjere, nuk kemi në një përshumë. Nuk e di si mund të atush përshumë që të jemi veç tjere. Kjo është ideja problemi. Pande ne do insistojmë të marrëmë, ose të ne abin shpi, ose nuk e di të... Aktualisht ka banorë brënda të cilët po e vjojnë këtë rezistencë? Po pra janë banorë që janë brënda, janë 7 familje brënda, nga 13. A ka pasur me styrë të shëqëruar, pasi ka pasur për plasit ditën e sotme? Po, ne më në morën edhe dy djemë këtu, në i morën i kanë marën policie, i kanë izolun, në shanë. Ndo shtë ata nga që bënë rezistencë këtë dera aty, për qëtësi publike... Ishi kjoftuar ditën e sotme për këtë ndërhyrje të efektiveve të policisë? Jo, ne nuk të ashtu. Policia do të vazhdoj vendimin e gjykatës si që kanë regullat e veta, nuk kemi punë me policinë, nuk e veshu. Ne me theme për shumën që nga ata që i drejtojnë policinë, duhet kuptojnë që kjo është e pa drejtë, duke qenë e pa drejtë, nuk duhet të veprojtë në këtë mënyrë, me që a këshu. Të dalje e drejta e vërteta se si është problemi. Pastaj tjerët për shumë të ndjerim në mënyrë mirë kuptimi, bëjnë shdoj gjë. Me mirë kuptim, me drejtësi, me vërtetësi. Qëfar kërkoni konkretisht? Pra kërkoni një hyrje, një kontrat? Ne kërkojmë përsërit, kemi një shfi tjetër, shkërënësi se kemi këtu. Po jo më rrugë të madhe, se ne nuk kemi bëj gjë. Kujme, nuk i falenderojnë. Edhe juve. E sërata kemi qënë me një prej banorve të këti falat, në fakt kemi djekur edhe preletimet... Ola, po Mario, gjuam komunikimin që kishte banori i këtit palati, aktualisht këtu ndodhet edhe sekretari përgjithshëm i partisë së lirisë, Tedi Blushi, nuk e di nëse mund të ketë në një komunikim me ne për të... Ose të Blushi, jemi live në News 24, ju erdhët... Si ka lutë? Si jeni? A jeni mirë? Ola, Zoti Blushi, sa po erdi këtu në këtë zonë, është duke zhvilluar momentalisht një komunikim me banorët e kësaj zonën, me mësuar më shumë informacion, si që thaj, në lidhur me situatën aktualisht këtu, do të ketë dhe një...